është diçka për eventin e mbajtur në Shqipëri nga fjami? Përshëndetje edhe për ju. Po, ishte një event shumë madhështor që në mbajt këtu në Shqipëri, ku kemi garu në shumë gara si pjesëmarrës nga Kosova. Ka pasur edhe kandidat tjerë nga vendet të ndryshme, keni pas kundër kandidat garues? Po, ka qenë një garë shumë e madhe, ka pas shumë pjesëmarrës nga vendet ndryshme të botës, ka pas nga Evropa, nga Ballkani, por vendet që kanë luajtur roli më të madh do thotë kanë qenë Kosova, Shqipëria, Italia, Turqia, Zvicra, Spanja, Meksika e kështu me radhë. Kush ishte organizatori i këtij eventi këtu në Shqipëri? Organizatori ishte Fjam Albania, ku kryesues i kësaj Fjam Albania ishte Giancarlo Milanesi dhe Lidiana Meti. Kanë eventet tjera këta tani, do t'i ndiqni ju, apo sajni të knashur me këtë event që t'ju lenë për shtypje të ndiqni edhe të tjera? Po ne jemi shumë knashur, për arsye se kemi garu në shumë gara dhe jemi fitus në vendin e parë në 4 kategori. Në kategorinë e parë jemi fitus në kategorinë e meshkujve, freestyle apo stil i lirë. Vendin e parë kemi edhe në mbrëmje, frizura mbrëmjes dhe frizura nusës, si dhe international show. Jeni si skuadër e madhe ju nga Kosova? Po, jemi një skuadër shumë e mirë, ku përfaqësues e kemi zonjën në Imani Kryezil, kryetare të Fjam Kosovës, si dhe një kryetare Pirmete Bajraktari. Do t'i ndiqni gara të tjera tani në familjen Fjam? Po, natyrisht. Gara e ardhshme do të thotë do të mahet në Rom me datën 6 dhe 7 prill. Do jemi pjesë e asaj. Shfrytëzoim me përshëndet edhe presidentin e Fjamit, Luiz Forestiero, si dhe sekretarin Marcelo Auricio. Shfrytëzoim ta falenderoj edhe organizatorët të Fjam Kosovës, kryetaren Neriman e Kryeziu dhe në kryetaren Pirmete Bajraktari që na kanë dhënë këtë mundësi kaq të mirë për me marrë pjesë në këto gara botërore.